nëse partnerët e koalicionit me këtë rast udhëheqësit në qeveri dhe kryetari ynë i Lidhjes Demokratike Akademik Isa Mustafa, dhe më thonë kryeministri aktual dhe i PDK-s, cili do që tjetë nesër, nëse e vlerësojnë tillë, mendoj që nuk ka asgjë për të diskutuar këto, sepse tek e fundit mund të krijojë edhe një stabilitet më të madh politik, por vetëm nëse pajtohen partnerët e koalicionit.